Reciprociteti nuk është për hakmarrje, as nga inati, po është për shkak se ne ndjehemi të diskriminuar dhe duam parazi. Ne duam parazi. Pra, reciprociteti vjen nga koncepti i parazis. Dhe ai në fakt është përbrenda marrëdhënieve ndërkombëtare të kodifikuara, pa dhe përbrenda kushtetutës, ligjeve edhe rregullave tona. Reciprociteti është gjëja më normale dhe më e natyrshme njëkohësisht.